Shqiptarët protestojnë para OKP-s në New York, mbështesin protestën 42 ditore në Shqipëri. Qindra shqiptar nga shtetet të ndryshme të Shtetet e Bashkuara u mblodhën të shtunën përpara selisë së Organizatës së Kombeve të Bashkuara në OKP në New York në një manifestim solidariteti me protestën qytetare që prej më shumë se 40 ditësh po zhvillohet çdo mbrëmje në Tiranë. Në protest morën pjesë shqiptarë që udhëtuan nga Michigani, Pennsylvania, Massachusetts, Connecticut, New Jersey, New York dhe shtetet tjera amerikane, duke mbajtur flamur kombëtar dhe pankarta në mbështetje të kërkesave të protestuesve në Shqipëri. Organizatorët theksuan se tubimi kishte për qëllim t'i tregonte komunitetin ndërkombëtar se diaspora shqiptare amerikane qëndron në krah të qytetarëve në Shqipëri, të cilët për 42 ditësh kërkojnë ndryshime të thella politike dhe institucionale. Protestuesit kërkuan shfuqizimin e ndryshimeve të ligjit 2024 në ligjin për zonat e mbrojtura, anullimin e ligjeve që lidhen me investime strategjike të çdo legjislacioni që sipas tyre dëmton zonat e mbrojtura dhe trashëgiminë kulturore. Po ashtu kërkuan vendosjen në kushtetutë të kufizimit të 2 mandate për postin e kryeministit, reformë zgjedhore, transparencë më të madhe në financimin e partive politike, hartimin e një kushtetute të re të miratuar me referendum popullor, si dhe dorëheqjen e qeverisë aktuale dhe krijimin e një qeverie teknike jo partijake që do administrojë procesin e reformave demokratike. Në një flamur të bashkuar nga dashuria për Shqipërinë ishte mesazhi që shoqëroi tubimin, ndërsa pjesëmarrësit falendëruan gjithë shqiptarët që udhëtuan me orë të tëra për të qenë të pranishëm në protestë. Manifestimi në New York konsiderohet një nga mobilizimet më të mëdha të diasporës shqiptare amerikane në mbështetje të protestës qytetare në Shqipëri, e cila vazhdon prej 43 ditësh përpara institucioneve shtetërore në Tiranë.